asesorë. Kush janë ekspertët që... Përshëndetje dhe mirëmbrëmje të nderuar të Radio Televizionit Iliria. Mirë se erdhët në emisionin e radhës Debat Ilir. Duke pasur parasysh se jemi në fillet e muajit të bekuar të Ramazanit, shfrytëzojmë rastin që gjithë besimtarë muslimanë të harojmë këtë muaj, duke shpresuar dhe duke lutur Zotin Madhreshëm të na pranojë gjitha veprat e mira të cilat i kryejmë gjatë këtij muaji. Sonte për të diskutuar për çështjet politike dhe për çështjet e rrjedhave të ndryshme të cilat kanë ndodhur dhe duke ndodhur në vendin tonë, do të diskutojmë së bashku me doktor Gurakuq Kuqin, doktor i marrëdhënieve ndërkombëtare. Doktor, faleminderit shumë që keni pranuar të jeni pjesë e emisionit, duke pasur parasysh që keni qenë edhe më herët nëpër emisionet e tona dhe në vazhdimsi keni qendrimet e juaja dhe deklaratat e juaja publike sa përket rrjedhave të ndryshme politike në vend. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe shumë edhe për ju për ftesën, respekt për ju dhe shikuesit e televizionit. Faleminderit shumë. Doktor Gurakuq, si e vlerësove procesin e fundit të dialogut në Ohër? Si pjesë në diskutime përmbajtësorë, si që komentu të pjesa e aneks marveshës, ose të pjesa shtojtë që marveshës më eshme që u arrit në farloj dakordimi i shprehon verbal në Bruxelles. Këtu ke posë parështu që kemi një farloj dakordimi specifik, një loj marveshën kuptim specifike, përshka kështë gjithë flasin për një pajtim, por nuk kemi në shkrimi të asnjë në spol, dhe në këtë rast edhe garantus të soj, nuk janë definuar si që mundin më definuar në marveshje ndërkomtore caktuar o asë si që kanë qenë me heret edhe në vendin tonë për të njëtën kohë në vendin në dëshmet botës. Por gjithësish për prizmi drejtës ndërkomtore si e pe dhe si e shek këtë proces të këti pajtimi verbal, por të këti mos të shkrimi të kësoj marveshje. Për të qartësu, marveshje të tila në marveshje ndërkomtore ka, më thonë nuk është vetëm kjo marveshje, për shambull, e marveshje së fundin e vitin 2019 ka qenë mes Rusisë dhe Turqisë për daljen e luftën e Siri, po ashtu ka qenë marveshja për çështjet e shtimit të armë bërthamore në Iran, ku ka qenë Bashkimi Evropian, Rusia, pastaj kanë qenë pal Gjermania, Franca, Britania, Madhe, Shëbaja, po ashtu ka qenë kjo marveshje pa në shumë, dhe ka 10 marveshje dhe tjera historikisht qenë bërë në format të tila, dhe kjo nuk e ka zvoglu rëndësine aty në marveshje, për kontra zi ato marveshje jenë zbatu. Mirë po, ka dhe marveshje të tjera të cilat nuk jenë zbatu. Ndërsa, njëjta gjë ka vlejtë dhe të kërasti Kosovës, sepse jo në një format që mund të hynë për shumë sikur të dy marveshje që i përmendeme. Pasi bashkë... Besë që është më nëcitë për të cëndësot të në kështështje. Pro, e drejta tërkomtare, një marveshje që të lidhër me dispolve, të dëpërduar në kuptimi verbal, por pa në shkrim dhe me efekte të qarta juridike ose politike. Po, sepse premtimi ndërkombëtare, marrëveshja ndërkombëtare ka shumë rëndësi dhe ka një vlerë sepse e drejta ndërkombëtare nuk ndërtohet domethënë vetëm prej atyre ligjeve të stilisht që janë të shkruara, është ndërtuar edhe mbi zakonet. Dhe kjo është një lloj zakoni i së drejtës ndërkombëtare për atë arsye e ka vlerën e vet juridike. Edhe pse Kosova me Serbinë nuk ka marrëveshje, të tila të cilat janë deponuar në sekretariatin e organizatës e kombët të bashkuarë. Ma dje marveshjet e maherëshme për dirësa Kosova i ka kalu në kuvendin e saj, Serbia nuk i ka kalu. Dhe gjukata kushtetuse Serbis ka thënë që këto nuk janë marveshjet ndërkombëtare, me qëllimin që nuk dëshirojnë të njohin Kosovën. Por këto marveshje nuk janë pa efekt ndërkombëtar. Në rastin e Kosovës që ka jep një rëndësi dhe efekt ndërkombëtar, sepse Bashkimi Evropian ka premtu që këtë marveshje do të bëj pjesë të kapitullit 35 për antarësimin e Serbisë në Bashkimin Evropian, dhe në këtë mënyrë do të obligohet Serbia të zbatoj këtë, dhe njëjtë ta vlen edhe për Kosovën, sepse edhe Kosova do të kalojë në procesin antarësimin e Bashkimit Evropian, duke na jep një mesazh që edhe Kosova dhe Serbia, por edhe vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, antarësimin e Bashkimit Evropian e kanë në një pako. Pra nuk e kanë veç e veç në këtë mënyrë. Dhe ndoshta njohja do të vijë atëherë kur do Serbia do detyrohet ta zbatojë këtë kapitull, por jo më herët. Ndërsa në anën tjetër, sa i përket marrëveshjes, si e tillë, marrëveshja përmban pika pak a shumë të cilat kanë qenë edhe në të kaluara në marrëdhënjet me Serbinë, por që nuk janë zbatuar, edhe tani ka pasur një kamuflim diplomatik më shumë, por nuk është që ka pasur ndryshime të mëdha,
edhe pse janë mundu palë që ta paraqesin ndryshme. Këto janë lojra diplomatike, megjithatë marrveshja përmban çështjen e sa i përket çështjen e njohjes de facto, por edhe përmban edhe asociacionin e komuna me shumicë serbe. Para kësaj një pyetje, se ndoshta pak do të rrim për shkak që mbi këtë marrveshje po flitet për gjithkujt, por shumë pak po flitet për njerëzve profesionistë fushës, ku e trajtojnë përpizmin të drejtës ndërkombëtare këtë çështje. A mendoni, sot që mundet me qenë kjo presupozuese, që polet e dialogut janë pajtu që mos ketë në shkrimi mbi një marrëveshje të tillë për shkak të mundësisë se atakimit të sojnë në gjykatat kushtetuese të dy vendeve përkatëse. Në këtë mënyrë, nuk ka një bazë mbi cilën mund të procedojë dikush në gjykata kushtetuese, përderisa nuk e kemi në shkrim faktik. Apo ka mundësi edhe marrëveshjet e tillë e tipit verbal të përcjellen në kuptim të zbatimit dhe pastaj vendimit që mirren prej shteteve, në kuptim të zbatimit të asoj që kemi pajtu, të atakohen ose të procedohen për gjykat kushtetuese. A mendon që kemi të bëjmë një farloj për zgjidhje të vlerësimit politik dhe një zgjidhje ose një rrugtimi të marrëveshje me efekte juridike dhe politike? Realisht, pak të publikisht, një ka qenë procesi pak më ndryshme. Fuqitë më dha, Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë pasur një tendencë vazhdimisht që të krijojnë rrethana që sa më shumë të ashtyjnë drejt paqes, Kosovën dhe Serbinë dhe të shmangin atë nga Rusia. Në këtë mënyrë të krijojnë një rrethanë gjeopolitike me të përshtatshme për rajonin e Rimlandit, të sferën e tyre strategjike që kanë me interes. Andaj edhe kanë bërë presionet e vazhdueshme. Mirpo presionet e tyre të vazhdueshme kanë sjellë deri tek një dokument ku kanë thënë që secila palë kush nuk e nënshkruan do t'i bartë pasojat. Dhe si duket që kërcënimi ka qenë serioz vetëm për palën kosovare, por jo dhe për ato serbe. Dërsa Serbia nuk e ka shmangur vazhdimisht këtë nënshkrimi për çështjen e kushtetueshmërisë, por e ka shmangur për çështje që të mos pajtohet me atë se po nënshkruan marrëveshjen ndërkombëtare me Kosovën dhe në momentet e caktuara Serbia pret që të shmangur zbatimin të kësaj të marrëveshje. Mos harrojmë se para datës 27 shkurt, që kishte marrëveshje, që ishte takimi i parë, pati një kërkesë zyrtare nga Ministria e Punëve të Jashtme të Rusisë ndaj Serbisë që të mos nënshkruaj asgjë me Kosovën, sepse duhet të presim ndryshimin e rrethanave gjeopolitike të luftës në Ukrainë dhe aty ta dërgojmë Kosovën në një konferencë ndërkombëtare ku do të mund të përfitonin gjeopolitikisht më shumë. Andaj edhe ishte edhe ky qëllimi i tyre që të mos vinin në nënshkrime dhe në fund të mund të deklaroheshin se ne nuk kemi nënshkruar asgjë me Kosovën, andaj edhe mund të ndryshojmë çështjet e tilla, por vetëm kemi negociuar. Sepse Serbia edhe atëherë kur ka nënshkruar nuk është që ju ka përmbajtur. Ndërsa sa i përket gjykatës kushtetuese, kemi rastin e kaluar, do të thonë, kur Serbia e ka quajtur dokumentet e caktuara, edhe pse kanë qenë të nënshkruara, i ka quajtur në gjykatën kushtetuese dhe kushtetuesia e tyre ka vendosur që ato dokumente nuk janë marrëveshje ndërkombëtare dhe nuk kanë nevojë që të kalojnë në kuvendin e Serbisë. Andaj e njëjta vlen edhe tani, sepse nuk kanë nevojë për të njëjtën çështje ta dërgojnë prapë në gjykatën kushtetuese, sepse nuk kanë nevojë për precedencat e dyta. Është një, ekziston vetëm një precedencë, dhe ata tashme e kanë një përgjigje për gjykatës e tyre kushtetuese, andaj Serbia nuk e ka bërë për këtë gjë. Kosova ka shpreh gatishmërinë e vet vazhdimisht që ta, konkretisht kryeministri i Kosovës ka shpreh gatishmërinë e vet që ta nënshkruaj këtë marrëveshje. Mirpo pala serbe ju ka shmangur për arsye të caktuara politike, sepse ajo pret që të shmangët kësaj marrëveshje. Madje Vučić që veç ka deklaruar që pikën 4 nuk do të zbatojë për çështjen e antarësimit të Kosovës në organizatën e Kombeve të Bashkuara. Edhe në çështje të aspektit procedural. Këto zotime, të cilat janë bërë prej dy shteteve, përsa i përket kësaj marrëveshje, dhe deklarimet verbal tyre që e kanë pranuar me gjithë hezitimet ose me gjithë këto rezerva që kanë pasur për çështje të caktuara, me gjithë presioni më i madh do të bëhet si rezultat i tendencës ose synimit tonë për integrimin në Unionin Evropian. Në farë mënyre, zotimi verbal varet, zbatimi këtij zotimi verbal për këtë marrëveshje, varet nga dëshira ose nga synimi i integrimit të këtyre dy shteteve në Unionin Evropian. Një farë mënyre, ndërvarësia e marrëveshjes nuk përndërlidhet me dispalve, por përndërlidhet me palën e tretë kuptimin e garantuese si që është varësia evropiane. Nëse Serbia tërheqet prej zbatimit të disa pikave dhe Kosova tërheqet, a i kanë pasojat e dy anshme sa i përket çështës së integrimit,
apo Kosova duhet të veproj e pashme prej veprimeve të Serbis, karshiksoj marveshje? Këtë mund të diskutojmë në dy çështje, në dy pika. Pika e parë është që kur ka qenë presionit e çështja e Kosovës edhe Serbis, të rikthehemi prapë të çështja e nënshkrimeve. Palët deklaruan, e përmendën që palët kanë patën deklaruar që kush nuk e nënshkruan do t'i bartë pasojat. Dhe Vučićev deklaroi çësht para marrëveshjes të 18 marsit që nuk do ta nënshkruajte. Bëri me dia atë çështje. Dhe më një herë patëm deklaratë nga diplomatët e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke filluar një lloj amnistimi për mos nënshkrimin e saj. Madje Lajçaku pothuajse deklarativisht bënte një çështje të tillë. Dhe në fond patëm mos nënshkrimin e saj dhe mos ndeshkimin e Serbisë. Madje ishte presioni që Serbinë do ta detyrojnë të vente sanksione Rusisë. Prapë edhe këtu u shmang. Lajçaku deklaroi që nuk është fol për marrëveshje përfundimtare sepse synimi ka qenë për një marrëveshje përfundimtare për shkak se Kosova krijoi një gjendje të tillë në veri të Mitrovicës. Për shkakun që i ka futë forcat Rosu dhe tërheqjen e tyre. Dërsa në anën tjetër, po të njëjtit, presionin e vazhdueshme kanë bërë të pala kosovare për që të bindën marrëveshjeve të kaluara për derisa pala serbe shumicën e tyre nuk i ka zbatu. Andaj këto presioni ka qenë i njëanshëm dhe Bashkimi Evropian ka vazhdueshme ta ndeshkoj Kosovën për çështje të cilat vetë Kosova e ka zbatu, edhe Serbia nuk i ka zbatu. Madje edhe sot Kosova nuk ka liberalizimin e vizave pse pritet aman nga 1 janar. Por ne e dim se si rezultati i shkafit nuk e ka pas deri me tane. Në anën tjetër, sa i përket ndeshkimit, nëse Serbia dhe Kosova nuk pajtohen, do thotë që ti zbatojnë disa pika, atëherë Bashkimi Evropian prap do të gjejë mënyra që ta amnistojë Serbinë në zbatimin e tyre. Por nuk besoj që do të gjejmë mënyra në të amnistimit të Kosovës në zbatimin e çështjeve me rëndësi. Madje çështja ne po bën presion për zbatimin e pikës ku flitet për vetë menaxhimin, për kompetenca vetë menaxhuese, por nuk po flitet për një presion të çështja e Serbisë për njohjen e pasaportave, njohjen e stemës dhe flamurit të Kosovës dhe gjëra të tjera. Andaj presioni do të vazhdojë të mbetet prapë në anshëm të çështja e Kosovës. Kjo është pak edhe për fajin e Kosovës, sepse ne nuk kemi ndërtuar një diplomaci efektive në mënyrën e ngjashme që ka ndërtuar Serbia dhe vazhdon akoma të ndërtoj. Ne kemi lejuar më shumë që të përplasemi nga diplomacia e fuqive të mëdha, duke marrë më shumë me çështjet e paraqitshme shtetërore, siç janë zënia e posteve, korrupsioni të ndryshme, sesa të mirëm me çështjet diplomatike që janë shumë të rëndësishme. Andaj, BE-ja e ka një plan të vetën që para 2030-s nuk do të antarësohet askush në Bashkimin Evropian. Dhe në Ballkan për momentin ata synojnë një lloj stabilokracie, sundimi stabilitetit. Dhe gjatë kësaj periudhe ata presin që gjakrat mes vendeve të zbuten dhe në këtë mënyrë gradualisht edhe të vinë njerëz të ri, por edhe të gjejnë dën metoda gjatë këtij 7-vjeçarit të mbetur deri në vitin 2030 për modele të ndryshme për antarësimin e të gjitha palëve në Bashkimin Evropian. A besoni se do të jetë efektiv një komision i cili përmendet të marrëveshje, drejt cilit do të adresohen çështjet e pasbatueshme të kësaj marrëveshjes? Sa është një serioz formimin e këtij komisioni i cili do të mirret me çështjen e zbatimit të kësaj marrëveshje, ku shqetësimet të cilat u përmendën dhe dihet më publikisht do të adresoheshin te ky komision? Sa do të jetë serioziteti i këtij komisioni dhe kompetenca e imponimit për zbatimin e zotimeve të dalur nga kjo marrëveshje? Zotimet e dalura nga kjo marrëveshje do të gjejnë mënyrë aplikimi ose zbatimi vetëm në rast se Bashkimi Evropian përdor karrotën dhe shkopin tek palët, çoftë te Kosova apo te Serbia. Përndryshe komisioni që mund të ndërtohet ndërmjet palëve pothuajse mund të jenë krejtësisht jo efektive, pasi Serbia do të jetë ai shteti gjithmonë i cili nuk do të gjejë varianta që të shmangë zbatimin e marrëveshjeve me Kosovën, dhe në këtë mënyrë ata do të kenë një hapësirë manovrimi për shkak se gjithmonë të mosbatimi marrëveshje do të thonë që ne nuk e njohim Kosovën, Kosova është pjesë e jona, dhe vetëm Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara kanë aftësitë e tyre. E mos harrojmë që Perëndimi nëse do të dëshironte të përdorte vërtet levat e saj diplomatike, por edhe ekonomike, ka mjaft vende të
ka bashkimi evropian të cilat kanë kompani që kanë investuar aty, po ashtu edhe nëpërmjet atyre kompanive Serbia përfiton benefitet të ndryshme nga bashkimi evropian dhe nëpërmjet atyre do të mund të bënte presion për ndryshimin e qasës edhe tek Serbia. Mirëpo stabilokracia e bashkimit evropian po lejon një farë lloj likuiditeti edhe Serbisë dhe Serbia është duke shfrytzuar maksimalisht këtë gjë. Përderisa Kosova është duke u marrë me çështje jo shumë të rëndësishme për të. Dy çështje në aspektin përmbajtësor, për shkak se qëndrimet e juaja kanë qenë publike sa i përket aspektit përmbajtësor të kësaj marrëveshje. Por dy çështje mendoj që vlen të diskutohen pak më shumë. Aspekti i çështjes de facto, njohjes de facto, ku po trajtohet tër pasere, dhe besoj që vlen të ketë një reflektim profesional sipas rregullave dhe parimeve të drejtës ndërkombëtare sa i përket nocionit njohje faktike midis dy shteteve ose prej një shteti. Si trajtohet kjo dhe a nxjerret prej efekteve të cilat jep kjo marrëveshje njohja faktike e Serbisë, në fakt e Kosovës prej Serbisë. Mund të flasim për një njohje faktike prej Serbisë nëse Serbia do të vazhdojë në zbatimin e kësaj marrëveshje, si për shembull njohja pasaportave, njohja të gjitha dokumentave, diplomave, po ashtu simboleve kombëtare të Kosovës, këto mund të shtyjnë dhe një mas njohjen. Tash duhet të kemi parasysh që njohja një shteti me një shtet nuk vjen vetëm në formën ku i jep një notë verbale dhe i thot në atë njohje që unë një pranoj këtu, pranoj këtu, sikur që i kemi marrë deri më tani, mirë po njohjet mund të vinë në forma të ndryshme. Një prej formave të njohjeve është për shembull ndryshimi i ambasadorëve. Dërgimi i ambasadorëve tek njëra tjetra, kjo mund të merret si njohje, pastaj e marrja pjesë në përurimin e presidentit apo qeverisë apo parlamentit, të një palë tek pala tjetër dhe kjo merret si njohje, shkëmbime tregtare, mirëpo nëse flasim në këto kuadër ne me plus shteti i kemi tashmë njohjet, mirëpo që nuk llogariten si njohje, sepse ne i kemi të gjitha këto formate me Greqinë, por nuk na njeh si shtet. Po ashtu kemi edhe me shtetet e tjera, por që nuk na njohin si shtet, Rumaninë për shembull deri në mas, në Spanjën më pak, por megjithatë nuk na njohin si shtet. Tërsa edhe me Serbinë kemi sepse kanë qenë levizjet e diplomatëve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, takime të ndryshme, nënshkrime të marrëveshjeve të ndryshme që mund të gjitha mund të konsiderohen si njohje, mirë po që realisht nuk po njohin, sepse ajo që ka përben e teorinë dhe ajo se çfarë përben praktikën po lajnë një hapsirë të madhe ndërmjet vete. Mirë po, hapat e qirtja njohjes se pasaportave dhe njohjes e simboleve kombëtare në hapa shumë të rëndësishëm, sepse e rrit nivelin, sepse Serbia deri me tani i pranon letër njoftimit të Kosovës me qëllimin që Kosova është një zonë administrative, nuk është e pavarur, por kur e njeh pasaportën, pasaportën mund të kenë vetëm shtetet, nuk mund të ketë askush tjetër, kjo e rrit nivelin e njohjes de facto. Mirë po, një njohje që mund të amarrim të plot, e thamë edhe më herët nuk mund të flasim deri atëherë sa Serbia të deklaroj vetë vetëm një gjë të tillë. Mirë, po një njohje të plotë ne do ta merrim edhe nëse Kosova do të antarësohet në organizatën e Kombeve të Bashkuara, atëherë kemi plot vende që nuk i kanë gjitha njohjet. Për shembull Mali i Zi ka pak më shumë se 100 njohje, Izraeli ka pak më shumë se 70 njohje, pastaj edhe plot shtetet e tjera. Mirë, po duke qenë pjesë e organizatës së Kombeve të Bashkuara, ato janë njohur edhe konsiderohen si të njohura nga të gjitha vendet e botës. Në këtë mënyrë do të konsiderohen e njohur edhe juridikisht edhe faktikisht nga Serbia. A ke pasas me pasin një farloj deja vuje të interpretimit marrëveshjes? Kujtoj, vitin 2013 dhe 2015, dhe mos në vitin 2013, në atë kohë negociatori, tha që, pa pas deklaratat të tipi tjil që kemi njohje de facto prej Serbisë, kujtoj që ka pas dhe një farloj këmbimi diplomatik ose një zyre diçka në Beograd që është përmendur se që... Po, edhe sot ekziston. Funksionaliteti saj për cilën... Funksionaliteti saj nuk kemë vrejt asë njëherë rezultate të tyre. Edhe politikantë, edhe diplomatët dhe politikantë kanë këtë problem sepse mundohen tek publiku i vetë ta paraqesin veten sa më mirë. Në fund të fundit është detyra e tyre, por është një lloj pasinqeriteti. Nuk e bëjnë vetëm në Kosovë këtë diplomatë ose politikantë, e bëjnë pothuajse në shumicën e vendeve të botës, sepse ata vazhdimisht mundohen ta mbrojnë punën e tyre mirë apo keq ke puna e tyre. Andaj edhe qërë nga viti 2013 kemi pasur që pothuajse në çdo marrëveshje që ka bërë Kosova me Serbinë është të në njëta deklaratë që e njohë, njohë, njohë. Por realisht nuk kemi pasur një njohë formale, nuk kemi pasur marrëdhënie të cilat Serbia do t'i shmanget
pengesmit të shtetësisë së Kosovës, por Serbia ka qenë e vendit i cili vazhdimisht e ka pengu shtetësinë e Kosovës, bërën e shtetit të Kosovës, andaj nuk mund të themi që kemi një njohje të Serbisë përderisa ajo akoma ja deklarata si çështë kjo e fundit që nuk do ta lejojmë Kosovën të bëhet anëtare OKB-s. Çështja tjetër që është diskutueshëm dhe vazhdon të diskutohet. Kjo marrëveshje a është pranuar përmes asaj marrëveshje formimi i asociacionit vetë menaxhimit apo zë etnicës? Po, po, është pranuar. Këtë e ka deklaruar edhe vetë kryeministri i Kosovës dhe është nëse him terminologjikisht fjalori terminologjik i shkencave politike thotë që fjala vetë menaxhim ka kompetenca menaxhuese më shumë se fjala asociacion. Mirë po, kjo nuk është çështje e terminologjike, kjo është çështje e subjekteve politike, marrëveshjeve ndërmjet tyre. Pra në këtë rast nganjëherë asociacioni mund të ketë më shumë kompetenca vetë menaxhimi me pak, sepse duhet të krijohet një marrëveshje për këtë çështje. Andaj Kosova po thuj se qëndron aty, aty, sa e përket çështjes së asociacionit, do të ndërtohet një lloj asociacioni të paktën kështu është pranuar, dhe ajo asociacion se çfarë kompetenca do të ketë, duhet të vlerësohet nga draft statuti që mund të ofrojë qeveria e Kosovës apo të një palë tjetër që mund të merret si shembull. Qeveria e Kosovës është dashur që një gjetë atil të abejt qëshmati të ofrojë draft statute, mirë po, nuk e ka bërë një gjithë të tilë, ka konsideruar që forma e refuzimi dhe mbyllës në vetë është një forma e mirë diplomatike dhe pam që nuk doli forma e mirë diplomatike dhe ju ofru një marveshje Kosovës me Roselere. Andaj vetë menaxhimi mund të konsiderot asociacion zajed ismën të quj me qëfar do emrash, këtu e në qështje të shmongës diplomatike, të shmongëve demagogjike dhe populiste që mund të ofrohen tek qytetarët, që nuk ndodhë vetëm në Kosovë, nuk ka ndodhë vetëm tani, ka ndodhë gjithmonë dhe do të vazhdoj të ndodhë për derisa ekzistojë politika. Te dispozita ku përmendet çështja e vetë menaxhimit, përmendet një formë e organizimit sipas standardeve caktuara evropiane, kështu që është bërë dhe si interpretim i kësaj. A mendoni që është e metë ku te kjo dispozit nuk futet kushtzimi i organizimit të vetë menaxhimit, me gjykimin ose me interpretimin ose me pajtueshmërinë e kushtetutës vendit tonë. Po kjo ka qenë një anomali e marrëveshjes që në fund është dashur që të ceket që në të paktën sikur që ka qenë në vitin 2015 që në hartimin e statusit të asociacionit do të dërgohet në gjykatën kushtetuese, kjo dërgu para se të themelohej ajo, por megjithatë ka qenë nën i mirë. Është dashur të futet edhe nën i tillë tani që çfarë do grupacioni, sido që të quhet vetë menaxhim asociacion, do të shkojë për vlerësim juridik në gjykatën kushtetuese të Republikës së Kosovës. Në këtë mënyrë do të qetësonin shumë shpirtat edhe plot njerëzve tani, sepse sot ka edhe një të themi një konflikt se a u kriju një asociacion apo i japën pak më pak dhe gjykata kushtetuese do të shuhen të këta zera kritik shumë e mirë. Andaj kjo është një anomali shumë e madhe që është lënë një zbrastir, sepse duke lënë këtë zbrastir, atëherë krijimi një draft statuti të tillë mund të lësh shumë për dëshiruar, shka atëherë mund të hapë edhe çështje negocimi shumë më shumë. Nëse do të futej nën aty, atëherë të secila palë do të kufizohej negocimi dhe dhënia e kompetencave, të cilat nuk duhet të dhënë, të jepen tek palët. A mendoni që jemi duke konsumuar shumë kohë për emërtimin? Ku në kuptimin politik që është duke ndodhë me disë qeverisë dhe opozites, gjithajnë duke debatur rreth një emërtimit e tilë, edhe si rezultat të këti fokusit e emërtimi, ka mundësi që të narrjedhë një statut ose një akt tjetër juridik ose regulativ i këti organizimit të qeverisës lokale, ku cenon diçka prera një të kushtetus. Shka se me gjasë jemi fokusu edhe jemi të konsumu gjithë debatin të vetëm të shpreje emërtimit të jute përmbajtja që mund të krijohet, si që ta të dhejtë mund të jetë asociacion, për përmbajtja tjetë tepër negative ose me impact shumë madhë në rendi kushtetus një veni, mund të jetë vetë menaxhim, po edhe këtë ketë kompetenca që e cenuj një rendi kushtetus një veni. Pra, mendoj që, a mendojnë në fakt, që qështja duhet të orientuat të përmbajtja e saj shkana përret, ma shumë se sa të botit të kemërtimi kësaj. Duhet atë seksi rend të parë. Edhe në Kosovë, edhe në Serbi, qeveritet e dyja vendeve vazhdimisht janë duke harxhuar shumë kohë me njëra tjetrin, përderisa janë duke humbur masën vitale të popullatës.
janë çirte që realisht nuk janë në interesat e popullatës në asnjëherë në palë. Njerëzit po vazhdojnë të përballen sidomos kohëve të fundit me inflacionet e larta, me punësim të keq, të themi me mosbatim të ligjit, krime të ndryshme, korrupsion dhe palët në asnjëherë në anë nuk janë duke marrë me këtë çirte. Gjithë fokusin e tyre kanë vendosur tek marrëveshja ndërmjet palëve dhe sikur po ju konvenon politikanëve që të harxojnë kohë në këtë çirte, sepse duke marrë me çirte fiktive, patriotike, sepse kjo është çështje fiktive patriotike, nuk është reale. Atëherë po e mbajnë veten më gjatë në pushtet dhe në këtë mënyrë po lëshojnë edhe fishek zjarre patriotike të cilat nuk janë të vlefshme për popullatën. Realisht për popullatën më shumë patriotike do të ishte mirëqenia e tyre sesa këto çështje. Andaj ju me të drejtë shtruat çështjen se edhe ne po fokusohemi shumë tek emërtimet për shkak se është demonizuar termi asociacion. Dhe në këtë mënyrë po mundohem të shmangum termit asociacion, termit zajednis dhe të gjejmë termat e tjerë. Po çfarë do që të gjesh, ajo do të ketë diçka në të. Dhe ajo përmbajtja është shumë e rëndësishme për secilën palë. Njeriu e bën emrin dhe jo emrin njeriu. Edhe në këtë rast marrveshja e bën emrin asaj të rëndësishme dhe nuk e bën emrin marrveshjen. Andaj përmbajtjen duke mos pasur kujdes të përmbajtja neve na dolën edhe ide sikur që ishte kjo fundit e fesit. Dhe e fesit gjerman dhe duke pasur parasysh e ide të tilla mund të na rrihet edhe prap, atëherë në fund mund të përfundojmë në një asociacion vërtet që do të ketë problemin e të ardhmen dhe si i tillë mund të përdoret edhe në kohra të ndryshme nëse Kosova bën gabime të ndryshme duke keq përdorur rosun ose diçka të tillë jashtë kompetencave të saj efektive që duhet të kryjë. Atëherë mund të ndodhë edhe shkëputjet e territoreve të ndryshme të Kosovës. Këto janë qëllimet edhe të ndërkombëtarëve edhe të Serbisë, sepse Kosova nuk ka treguar një konsistencë në zbatimin e ligjit të saj. Ka përdorur forcat e saj në emër të zbatimit të ligjit, por që është tërhequr kur për mos zbatimin e ligjit. Dhe gabimet e tilla neve kur shikojmë në fund na kushtojnë. Pra nëse mundohemi tash në fund të rregullojmë, ndoshta nganjëherë është edhe e vështirë të rregullojmë në fund sepse fillimi ka qenë i keq. Dhe ne prej fillimit Kosova, qeveria e Republikës ka filluar gabimisht ta ketë një qasje ndaj vereut të Kosovës, gabimisht ta ketë një qasje ndaj dialogut dhe nuk ka ndjekur një lloj diplomacie të refuzimit me alternative, por ka ndjekur një lloj diplomacie të refuzimit me mbylljen brenda vetes. Andaj neve na imponohen edhe draftet e tilla. Dhe një pyetje, në reflektim të kësaj, ishte një debat parlamentar dje gojë e shpër dhe me akuza në të sjela me des kryeministrit fakt dhe dy liderve opozitar. A e shetë që këtë diskurs politik e publik Kosovë dhe tjetë në funksion të përmirësimit me arsat mundin me në kohë të kësoj marveshje, apo vetëm është një debat shterp edhe politike përfitus me tendenca të përfitimit elektoral? Ne jemi dëshmitarë në vazhdimësi të debateve që ka ndodhë në kuvendin në Kosovë. Qështë të anë i qovë në këtë kaluarën që nuk kanë prodhuar kur zha. Debatet kanë qenë me zero efektivitet. Është debatuar ndoshta edhe gjithë natën edhe gjithë ditën, por askush nuk është marrë me atë debat. E kemi pa dhe tash se fundi madje edhe kur vetë qeveria ose kryeministri ka vend kriteret të caktuar në fund është tërhiqur prej këtyre si kriterëve, sa do që kanë japë propozimit deputetet në kuvendin e Kosovës, sepse ata janë përfaqësuesit e vërtet të popullit, ata e kanë marrë votën e popullit, në fund nuk janë dëgjuar fare, ose më shumë kanë qenë të dëgjuar ndaj liderit të partisë për shkak gjithmonë me qëllimin që ta fitoj kandidimin prej partisë edhe për një mandat, të jemi dëgjushëm, pra nuk ka pasur asnjëherë një përfaqësim të denjë të qytetarëve, përfaqësimi i qytetarëve mbaron aty edhe ku fillon, pra ditën e zgjedhjeve. Nuk ka më përfaqësim. Deputetet aty e tutje vazhdojnë pasaj të përfaqësojnë vetë vetën dhe të përfaqësojnë partinë e vetë dhe interesat. Sot ne jemi dëshmitarë që deputet e kuvendit e Republikës së Kosovës më së shumë të kujdesen që të punsojnë familjarë të tyre në propozitat të ndryshme, qofshin private, qofshin shtetërora ato, të gjenë lidhje të ndryshme për kooperimi privat-publik për shkak të përfitimit të benefitit të ndryshme, por asnjëherë nuk merren me çështje reale dhe problemet të vendit. Andaj, ata deputet për t'i bërë këto gjera duhet të jenë edhe të dëgjushëm dhe kryetarit të partisë në vetë vete, por edhe qeverisë në fakt. Sepse ndryshë nuk ju lejuë nëse ata vërtet dëshirojnë t'a bëjnë një përfaqësim të denjë. Dhe sot ne kemi një përfaqësim të pa denjë në kuvendin e Kosovës. Sot në kuvendin e Kosovës
edhe kur ata kanë kompetenca në përgjedhjen e bordeve, në përgjedhjen e antarëve të ndryshëm, qoftë gjykatë që ju vinë për emrim nga gjykata kushtetuese dhe gjitha çështjeve varen nga fjala e liderit të tyre. Jemi një lloj diktature partijake. Do të thotë kush faleminderit shumë që ishe sonte me neve, po që se keni diçka më shtu për fond, dornani. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, duke falendruar mësafirin për pjesëmarrjen e tij në këtë emision dhe në emisionet e tjera të cilat kemi pasur dhe duke dëshiruar gjithë juve, në fakt duke ju dëshiruar agjerim të lehtë deri në emisionin e radhës Mirëmbetje që miru takoshim prapë. Faleminderit shumë, natën e mirë. Started the process on the Kush janë ekspertët që